Motra dhe vlezër, kujdesuni që kombi jon të rritet nëpërmjet virtytit. Secili nga ne e ka detyrë të kontribuojë për të frenuar mpakjen e kombit. Po pakësohemi dita ditës. Ne që kemi qenë një nga popujt me moshën më të re në Europë, po plakemi me ritme shumë të shpejta. Pse duhet të zgjedhim rrugën më të lehtë, braktisjen e vendit, në vend të qëndrimit këtu dhe të forcimit të kombit ton? Të lindin fëmijët këtu, të rrisim këtu në vendin ton si qytetar me virtyte dhe të dorës së parë, në vend që t'i qojmë si qytetar të dorës së dytë në përbot. Vendin ton e ka bekuar i madhi Zot me gjithë të mirat, ta shohim si amanet që duhet ta mbajmë siç i takon amanetit të ruhet.